Miqtë e mi, mirëdita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejtë për drejtë, si çdo mesdi do jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur, ku ditën e sotme do të jetë në fokus aktualiteti në Shqipëri. Do ndalohemi pikërisht tek ngjarja e Durrësit, ku një 40 vjeçar ka qelluar drejt forcave speciale RNA prej 5 orësh duke mbajtur brenda banesës dhe në trysni të madhe emocionale dhe psikologjike, pikërisht dy fëmijët e tij, 6 dhe 11 vjeç. Të gjitha këto do t'i shqyrtojmë ditën e sotme në emisionin me zemër të hapur, ku kanë folur protagonistët e ngjarjes. Fillimisht materiali i përgatitur nga kolegja ime Anila Kmataj, rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë për të marrë edhe mendimin e specialistëve tona. Dyzet vjeçari nga Lezhë Aleks Markushve dorëzuar pas rreth 5 orësh negociata me efektivet e repartit RNA, policia ka marrë njoftimin rreth orës 2:20 të natës se dëgjoheshin të shtëna me armë zjarri brenda një apartamenti të lëshuar me qira, ku ishte vendosur Aleksi së bashku me dy fëmijët, 6 dhe 11 vjeç. Lirimi dhe dorëzimi i fëmijëve është bërë i mundur vetëm në orën 7 të mëngjesit, pas vetdorëzimit ai ka deklaruar: "Qëllova nga dritarja sepse prisjat më sulmonin disa njerëz." 40 vjeçari mbajti peng për disa orë fëmijët e tij brenda një apartamenti pranë zonës së shkëmbit të Kavajës në Durrës. Raportohet se fëmijët e mitur të moshës 6 dhe 11 vjeç qanin në banesë duke i kërkuar të atit të vetë dorëzoi. Teksa RNA negocionte me 40 vjeçarin nga Lezhë. Ditën e sotme bashkëshorti Aleksi dhe Vjera do japin dëshminë e tyre lidhur me gjithë këtë ngjarje të rënd. Ndiqni emisionin. Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë për të folur për këtë çështje, po ku flasim vetë protagonistët. Zonja Abar dhe Marku dhe nëna e saj kanë dhënë një intervistë për emisionin me zemër të hapur. E kam zhvilluar personalisht këtë intervistë me të dyja zonjat, ndërkohë që kam pasur një intervistë të gjatë edhe me babain e Aleks Marku, 40 vjeçarit, i cili ka terrorizuar jo vetëm banorët në pallatin ku ai jetonte në zonën e shkëmbit të Kavajës në Durrës, por duke mbajtur edhe fëmijët mbyllur brenda dhe ka qenë djali 11 vjeçar, me të gjitha videot që vet policia e shtetit ka shpërndarë në media për mënyrën se si 11 vjeçari negocionte jo vetëm me policinë, por edhe me personat imagjinar që babai i tij mendonte se mund të ishin të dashurit e nënës, dhe nëpërmjet babait të tij për ta qetësuar atë në orët e para të mëngjesit, rreth orës 7 të mëngjesit, kur është zbardhur dhe vet 40 vjeçari ka parë pikërisht makinat e policisë dhe është ndjerë i sigurt. Me mua në studio është zonja Eralda Ndoj, avokate, përshëndetje, mirë se erdhe zonjë. Në krahun tënd, Ina Zeneli, psikologja jonë, përshëndetje Inë, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se gjeta. Për para se të shfaqim edhe intervistën që unë kam bërë mbrëmjen e kaluar, pasi kanë lënë ambientet e komisariatit të policisë të zonjës Bardhe Marku, nënës së dy fëmijëve, do doja në këto momente të lidheshim drejt për së drejti me zonjën, të shikonim pak, ndoshta mund ta kryenim intervistën. Pa disponueshëm, okay, por do të njoftojmë. E kuptojmë. Megjithatë, e ndjekim fillimisht zonjën Bardhe se çfarë ka thënë pak orë përpara se ajo ka lënë ambientet e komisariatit të Durrësit, si e gjeti gjendjen në familje dhe të fëmijëve, e ndjekim me shfaqje regjia në këto momente dhe rikthehemi në studio. Bardhe, mi mbroma. Mi mbroma. Si e? Mirë. Si janë fëmijët? Mirë, janë mirë. U qetësun? Janë qetësu tani, po ishin të lutet, tani lutin mirë. A janë mirë, a treguan gjën për mbrom? S'flasin tani, se dhe të mundi marë mbytje, t'i shqetësoj ma shumë. Sa ditë kishe në Itali që shkove? Sa që ndrove? Një javë. Për qarë vajte? Vajta se ka pasë lënë kretë dokument, kanë qenë fëmija në shkollë në Itali. Edhe kam pasë lënë kretë atë vaksinat e gjitha, shka kanë qenë i kemi pasë lënë në Itali. Djali vogëli ka pasë bërë vaksinat e gjitha në Itali edhe nuk mi delëshin ke Elbenja. E kuptoj. Edhe nga jo nuk ti mërë masë shkollë asë këto. E kuptoj. Se më shë fjallë mu mësusja e djalit vogël tha do të bish vaksinat tha. E kuptoj. Edhe ai se kishte dokumentat e gjonat e kishte shpinë larg ku kemi pas qenë ne. Po.
Më thotë jo sot je nesër, jo sot je nesër, Angela më pritën 3 ditë, pastaj kisha edhe takim me avokatin. Po. E dokumentave, se kemi pasfut dokumentat. Po. Sa ko keni qëndruar në Itali, Bardha? Po të shku të ardhë ma si me pashaport. Po Aleksi, ka qeni dënuar për vjedhje në Itali? Për vjedhje nuk e kam gjuhë kur. Për sa ka qenë me mu, nuk ka qenë me vjedhje, ditë sigur. E kuptoj. Sa ko kishit martuar ju, Bardha? 11 vite. 11 vite. I tjilë ka qenë Aleksi gjithë kohës? Jo. Jo? Pse ishit pa isur me urdhën mbrojtje juve? Po të ishko të funit, pro. Qëpar ka ndodhë? Po të funit ka 1 vit. Po? Edhe nga, edhe onë të një gjuhë për shemëll të lajme, të kisha frikë se ishte pak ma nervën si me ka qenë. Edhe thash, të gjuhë i sërina që të ditë, jo po, mbi kalimi, drogës për shemëll ban gjana a shumë. Edhe kërkova urdhën. E kërkove urdhrin e mbrojtjes të dhunoj? Jo, e kërkova kështu, vetëm... Qartë. Kërkova urdhrin e mbrojtjes. Qartë. A i ishte alkoholizuar apo përdorte edhe lëndë narkotike? Në dhe në mesi nuk e kemi po, por vetëm shoha këtë e funit e kemi kuptu. Pas të nga thanë shokët e ti jepin. Epin. Ti u ktheve mbrëm në darkë nga Italia, apo jo? Po, në rëndy. Në orën 2 të natës, për shkak të vonesave të avionit, apo jo? Po, vonu avionin, bro. Vonu një orë sa, po me vones. Një orë sa me vones. Kur mbrite në Shqipëri, pastaj ku vajte? Unë vajta të mamaja, se këtë dy të funit nuk i shiti fmi në telefon, edhe thash, po shkëvon të aj, dhe në vrikoset e zhenja. Edhe, po më kamar policia Durrësit, të tha, hajde, tha, nërën, 7-5 qërë e kësho. Hajde, merë fminë, tha se, nuk dërëve punën Aleksit, vetëm tha, hajde, merë fminë ke komisariati i Durrësit. Qëfar me ndove në ato momente? O, qëmë, zizha zvetë, tha është një gjisha, bo. Po, kur vaj? Kemë fminë qërë, po më ka hanë, fminë, të në regullu. Gjo tjetër së menu. E qartë, po kur vajte në komisariat, pa te mundësi të takoje shema Aleksin? Jo, asë kam kërku të takoje, ja. Fëmijët sa të panë? Havo, dhe, e në klash. Po qëfar kështë ndodhur mbrëm, ju si arruan? Po qëmë se ka gjujtë, ka që një pim, thonë, ka dalë, se ka që një pim. Po ndërkohë, Aleksi, ty nuk të ka dënuar, kur, apo jo? Ja, vetëm dhënë psikologjika di kjo. Të bënd të presion, vetëm me fjalë. Pa, bra, po. Po djemët, si i trajton të fëmijët? Me djemët, së është e rashë po keshe i... Ja. Ka pas në i problem me djallin e madhë? Jo, vetëm, si ko të funi se batë nervoz dhe ajo. Droga? Pa. E kuptoj. Ishte caga e se normale, ja jepke ato goditit e veta. E kuptoj, sa ko ka që përdorë lëndë narkotike? Ose di, nuk e di. Se ke kuptuar kur ti vetë? O, nuk e kuptoj, shakësho se morëm... Këtu ka fëtëja pak, po jo se brata, se ku dhe gjata, se kam po akur një teme dhe si jënë atë punë. E kuptoj. E kuptoj, sa ko kishe që jetonit në Durrës? Dy javë. Po pse u shkëputët nga lejzha? Po shkëputëm, hajtë thamë njëtë matë mirë, është puna, është... U venë maj hapër ma. E qartë. Edhe i thështë e kam probleme me tjërë, thë këtë të lejzhë, edhe ka pas... Kemi pas dhe shfinë në ratë në lejzhë, ka 2 vite. Po. Sa ko keni qeni këthyrë nga Italia ju? Që kemi rënë nga Italia, them se 9 apo 10 nuk është e majmen me të tonë. Pak muaj keni që. Po në Itali këshu silej? Të është në Itali si i vazhdej pak azo problemet e punën e... Në Itali i vazhdej, këtë në ashtu. E qartë. Unë pata mundësi Bardhe të flasë edhe me vjerin tëndë, a i më tha që sot të prisë... Po. Më tha që sot të prisë të për drejkë bashku me Aleksin edhe me fëmijët. Sot? Po. Nuk e di, nuk
përset më A i më tha... Kam fërë mal dite, po jese kam pas një kikon. A i më tha që kam folur me bardhën për para tre ditësh edhe më ka thënë që për sot do shkoje... Po, do shkoje për drek bashkë me Aleksin edhe me fëmijët. Ju ka pritur? Në ka pritur, nuk e zdi që nuk e zdi për këtë punë. Po mardhënja me familjarët Aleksit si është? Mardhënja ju kam mirë. Qëfar do bëhet në basë këti rasti, bardhë ke vendosur të divorcohesh? Po. Punon ti bardhë? Jo, deri tani në Shqipëri nuk ka punu, ti kam pas punu, po këto jo. Okej, nuk punoje në një lokal, sepse vjerri tha që punon të në një lokal. Lokal, po vetëm i kishim si ti të mish, po vetëm, adi, një mesi kërë një mënë në rëve të shpiz, po jo kësho një mesi për lekë një. Kjo është një pjesë e intervistës që unë kam zhvilluar me nënën e dy fëmijëve, të cilët u terrorizuan nga babai i tyre, nga plumbat që ai qëllonte me armë përkundrejt policisë dhe më pas forcave speciale të Reneas, dhe ka qenë pikërisht djali 11 vjeçar që kanë negociuar midis policisë, personave imagjinar të babait, edhe vetë 40 vjeçarit, babait të tij, Zef, më fal, Alex Marku. Ndërkohë që biseda ka qenë absolutisht më e gjatë, ne kemi nxjerrë një ekstrakt të shkurtër të asaj bisede, do të mundohemi të lidhemi drejt për së drejti edhe me bardhën në këto momente, ajo ditën e sotme ka pretenduar që do t'ishte në për institucione dhe nuk do kishte mundësi t'ishte me nesh, presoj të ketë mbaruar punë në të gjitha institucionet që duhet, pasi të gjitha institucionet si pas bardhës, por reagojnë në lidhje me dy fëmijët e mitur, 6 dhe 11 vjeç, gjendja e tyre emocionale ka qenë e stabilizuar mbrëmjen e kaluar, më vjen keq se si fëmia 6 vjeç duke e pyetur gazetarja, a i tregonte se ku kishte qenë i vllai dhe çfarë kishte ndodhur, ndërkohë që nëna e fëmijëve, përgjegjësia kryesore e këtyre fëmijëve edhe për çështjen emocionale, ka treguar se nuk i ka pyetur asnjë moment të vetëm se çfarë ka ndodhur. Më vjen keq për gjithë ata kolegë që kanë vënë në shënjestër një fëmijë 6 vjeç që tregonte pikërisht se çfarë kishte ndodhur pak orë më parë me babain edhe me policinë. Por ndërkohë edhe vetë policia e shtetit ka shfaqur një video duke e shpërndar në media aty ku ata kanë qënë të interesuar se si negocionte fëmija 11 vjeçar pikërisht me policin, me personat imaginar, por edhe me babajnë. Do mundohem në këto momente të lidhem me zonjën në bardhe dhe të shikojmë a do ketë mundësi kjo zonjë të flasi është i zënë në numër telefoni, me gjitha të nuk e di sa minuta për para hapsirës publicitare jam, që ti jap fjallën tëftuarve, se më duhet, kam edhe 7 minuta ko më thotë regjia, për të folur qetsish për këtë që dëgjuam, duke bërë edhe paralelizimin me atë qëfar është thënë në media për gjatë më pak se... Atër, kam zonjën bardha. Atër, më angrini pak zërin, ju lutem në studio. Të shpresojmë që bardha të përgjigje telefonatës tonë. Në qoftë se keni pyetje të tjera dhe mund t'ja drejtojmë. Atëherë e ka mbyllur bardha me sa duket është e zënë për institucione, siç edhe ka pretenduar dhe po e vërtetojmë në këtë transmetim nga studio e emisionit Me Zemër të Hapur, megjithatë ajo ka folur gjatë, pastër, e kuptueshme, më duke të paktën Nina që pati një lloj ngërçi për disa pyetje të detajuara, gjërat të tjera ka ndalë në media, ne do t'a vërtetojmë edhe në përmjet nënës së saj, për hirë të transparencës, unë ditën e djeshme kam kryer një intervist me babajin e Aleksit, me zotin Zef Marku, dhe më pas në orët e pas dites, pas i ka ndalë nga komisariati, e kam zhvilluar intervistën e dytë me nënën e bardhës, me zonjën Mara, do t'a dëgjojmë edhe atë intervist, askush nuk e ka ditur, edhe pse në media qarkullonte që Alex Marku, 40 vjeçari, ka qenë i dënuar për vjedhje në shtetin italian, kjo gjë ka rënë poshtë pikërisht edhe nga babai, edhe nga vjera, edhe nga bashkëshortja. Edhe pse mes rreshtave, ju do t'a dëgjoni që ndoshta ai ka pasur një dënim, por jo për vjedhje siç
ka pretenduar në fakt edhe media përgjatë këtyre orëve dhe që ka qarkulluar edhe videot e fëmijëve, por të paktën kur se si nuk do merja në intervistë një fëmijë, aq më tepër në vendin ku dukeshin qartë plumbat, terrori që ai kishte kaluar pak orë më parë dhe që mbrëmjen e kaluar ka fjetur po aty ku plumbat kanë qenë përpara 24 orësh dhe kjo është një gjë e tmeshme. Nëna shumë e kujdesshme Ina, apo jo? Kur tha unë nuk mund t'i pyes, i kishte nxjerr nga komisariati, i kishte çuar tek lodrat, domethënë kam qenë dëshmitare e vajtjes fëmijëve tek lodrat si po argëtoheshin, çfarë po diskutonin, por është e papranueshme ajo që ndonjëherë media bën. Atëherë, për sa i përket situatës, normalisht 24 orët e para janë një gjendje shoku, se si mund të reagoj në një moment të tillë nëna ku jesh më shumë e rrethuar nga media, nga institucionet, nga kërkesa dhe gjithashtu dhe të mbaj mendjen te fëmijët. Është e pranueshme dhe normalisht reagimi i saj, për sa i përket një interviste jo të plotë dhe me detaje, sepse akoma është ajo në një gjendje shoku aktualisht për të kuptuar edhe se si ka ndodhur gjendja. Normalisht kujdesi më i parë këtu ofrohet fëmijës, duke qenë se kanë qenë orë të gjata të cilat kanë qenë traumatike për fëmijët, dhe është normale që të kemi një mundësi dhe nëna mesa duket ka qenë shumë e kujdesshme të jetë aftë të menaxhoj pse do pak situatë për t'i shpërqendruar nga gjithë ajo situata apo gjithë ajo kërkesë llogarie dhe fëmijëve. Për sa i përket gjendjes emocionale, më duket pak neglizhencë të jesh gjë informuar që bashorti ka një problem me lëndët narkotike dhe të lihen fëmijët pa pasur edhe një person tjetër nën kujdes, duke ditë se si reagon nëse ka momente që mund të përdorë lëndët narkotike. Kjo është pra vajtja në Itali e zonjës është një pakujdesi e saj? Pakujdesi e saj, duke qenë se ishte e vetëdijshme se si ai reagon në momente që përdor lëndë narkotike. Duke qenë se edhe ka ndikuar në gjendjen emocionale dhe shëndetësore të tij, që ka bërë të arrijë në momente kulminante të ketë halucinacione, për sa i përket situatave brenda në shtëpi dhe të arrijë në situata imagjinare. Pra 40 vjeçari asnjëherë nuk ka besuar se edhe pse ishte ora 2 e natës dhe deri në orën 7 të mëngjesit teksa është zbardhur dhe e ka vërtetuar vetë që kanë qenë forcat e policisë prezent, ai ka menduar sepse ka duke imagjinuar që jashtë ishin persona që kërkonin t'i bënin dëm dhe thoshte që personat që janë jashtë janë të dashurit e gruas së tij. Por, ndërkohë, ne kemi parë në media video që me sa duket në atë operacion të Reneas janë pikërisht forcat e Reneas, policia që duhet të mbrojë dhe nuk duhet lejoj as media të afrohen, e kanë telefonuar dhe kanë xhiruar fëmijën 11 vjeç në balkon se si fliste me personat imagjinar dhe negocionte për babain e tij. Pra, kjo do të thotë që vetë policia që duhet të mbrojë qytetarët në këtë rast nuk ka mbrojtur as fëmijën 11 vjeç dhe më pas shfaqet në media i gjithë dialogu që 11 vjeçari ka bërë në fakt me babain dhe me forcat e policisë. Aty ai duket një djalë gjaftotë, një negociator shëmbull, mund të themi, por gjithsesi kjo do mbetet një traumë për ata fëmijë, apo jo? Pa tjetër që do mbetet një traumë, duke qenë se jam shumë e sigur dhe ato kam pasur dhe skenat të tila më përpara të këtyre raste, jo ndoshta ka që të rënda, por në një nivel më të ullët të situatave të agravuara në shpi. Pra tjetër që problemet familjare nuk fillojnë në një moment ose në një sekund, këto janë gjëra që kanë rrjedhur gradualisht, deri sa ka rritur në pikën që ka humbur logjikën çka ku i përdorimin ndoshta në sasitë lartë të lëndës narkotike, që ka bërë të humbë sensin e logjikës dhe të ketë halucinacione dhe situata imagjinare. Megjithatë, kolegja ime Anela Akmataj ka mundur që ditën e djeshme të shikonte edhe postimet e fundit në rrjetet sociale pikërisht 40 vjeçarit. Ne do kalojmë në hapësirën e parë publicitare, do rikthehemi për të bërë edhe një krahasim të pak orëve, çfarë ka ndodhur pak orë përpara se të merre vesh lajmi dhe ky 40 vjeçar të qëllonte mbi policinë, duke menduar se qëllonte mbi persona imagjinar në kokën e tij që mund të ishin të dashurit e gruas, por njëkohësisht mbante brenda kësaj banese dhe dy luftimi armësh edhe fëmijët 6 dhe 11 vjeç. Ndjekim publicitetin e parë dhe rikthehemi njëherë në studio.
Mbas hapësirës së parë publicitare, jemi në pjesën e dytë të emisionit. Në këto momente shfaq intervistën që kam zhvilluar përpara se ta zhvilloja me zonjën Bardhe Marku, me nënën e saj, me zonjën Mara. Ishte momenti kur gjyshja dhe nëna ishin me fëmijët në këndin e lojrave. Pak momente pasi ato kanë lënë komisariatin e policisë së Durrësit. E ndjekim dhe këtë intervistë të dytë që është ekskluzive për herë të parë dhe rikthehemi në studio me të tjera komente. Si janë fëmijët? Po, mirë janë, po i pronë i prej atjehet, mirë janë, i pronë të lodrat, i kam pronë të lodrat i kam. E kuptoj, e kuptoj. Treguan gjë fëmijët në lidhje me situatën e mbrëmshme? Zonë, po kanë tregu me të shkat, kanë tregu që është në darë, bja jasat. Të kanë treguar mbrëm në darë? Në rapje, pra, kur a bon gjërja, më rapan kanë tregu, për shdë rast. Po, të morën në telefon mbrëm? Jo, më neve që na kanë madhe, na kanë madhe shatë në katër. Si ka qenë situata me Aleksin? Si ishin fëmijët me Aleksin? Na nuk dim gjë se ne nuk ne ka qit fëmijët. Ka pa shku barra pra me nërësh dhe dokumentat e fëmijëve po, në Itali. Po. Edhe ka shku me marrë dokumentat e fëmijëve në Itali. Po. Edhe ka ik me mirë kuptimin e këti, ka bërë bërë, nuk hasi, nuk i përkas fëmijët, as një gjë. Mrapa një, nuk ne i kalen fëmijët as mu, as vajzë, nuk ne i kalen, nuk ne i kalen zjerë fëmijët, veç dalkaj, mund shë në telefon, kalamajt në ditaj, ditaj, veç, hajtë, sa me dual me shokë. Po, sa ditë kishe ti dhe Bardha pa folur me fëmijët? Bardha përkohë, se disa ditë ka pas, pa folur me fëmijët, pa fëmijët. Po, unë i kam thënë gjithë ashtë me nëzjarë thashtë fëmijë, thashtë, që s'mi pronë të fëmijë, se më thashtë, dy ditë. Kuptoj. Po, si i thashtë me nëzjarë fëmijë, thashtë, aleket isha. Po, po, janë, mirë fëmija janë të hangër, janë shumë, o, me, po, që s'mi pronë, thashtë, a më thashtë, se ti bje thashtë fëmijë, a më një matë. Po. Po. A mund t'i majsh fëmijët, më tha para tre ditëve, t'i thash, po, me bje fëmijët, unë i kam majtë dy vite, i kam majtë fëmijët vetë. Po. Me bje fëmijët, thash, e t'i majtë. Po. Edhe nuk i prone, nuk i prone, as nuk mi në gjakëtën telefon mi, po. Edhe u jashtën, po, bukur shumë më të nditëm, se ta më haqë, që ka bo, edhe vajzë ashtë, e më ram kardu njërën dy shkreta, në dytë nësë, në rinas. E kuptoj. Me avionit se ishte ashtë në prikos keshe. Po. Nërën tre ka arë dhe në lirë. Kuptoj. Lirë, më një shkreta pa ashtë në veshës në të full, ishte të udrë se theke palës e shëmë ka banë në kalamajt. Po. Fmit. Po, e kuptoj. Hajtë se doli drita, i thosh, po ikum, sa të dalin drita, thosh. Në i pro fëmijët me të mirë, mirë, së në i pro me të mirë, po marim policinë e për shkojnë. Vetëm kërë në kanë mamë në orën 4 e gjysë i Karazilja, gocës, tot janë policia durë, se kjo u është në kalej, kalej të të më pasamit, fëmijët të të zotë të më pasamit, fëmijët. Po, hajtë i thosh vishë që në bona gotje, mamë se s'kemi që me bo, shkujmë thosh, mori në telefon e paksia në mori drejtë e policia. Kuptoj. Diri se ka po fëmijë nuk ka qenë krejtë e kalume. E kuptoj. Bardha ishte pa isur me urdhër mbrojtje? Jo. Sa ditë kishte njëhe? Katër ditë. Sa ka qenë të, sa ka po leta, se gjënë njëri një nuk gjënë gjithën me bënatë. Po, po nuk ka pasur urdhër mbrojtje, nuk e ka denoncuar për dhunë në Aleksin. Urdhër mbrojtje, katër ditë. Ka qenë lirë urdhën e mbrojtjes. Po, po, ka pasur urdhën e mbrojtjes. Prej sa kohë është kishte urdhën e mbrojtjes? Ka qenë lirë, a këtë lezion të jashtën, këtë bashkëpeja vetë, janë lezion. E kuptoj, e kuptoj. Po, vjeri Bardhës më tha që sot Bardha i kështë thëmë për para tre ditësh që dëshkonte për drejtë ande, dashme Aleksin edhe me fëmijët. No, a manë, ata mos ta një gjej sa jashtë. I kam thënë, ndrek i kam thënë ti ke bo, gjuse gjona ti ke bote.
se unë kam dashtë të ti, është herë të rëpë se kam denancon e lesh, arke u epka i leke ishin për i fshate ti, edhe në fillë për 2 ure në zjerëshin këtë sërvejnë në zanë amërina. E kuptoj. Aleksi ka qenë i alkoolizuar, pse ushtron dhe dhunë dhe i bardhës? Atë me ta mos e gëzëft jetën e vetë. Pse ushtron dhe dhunë dhe i bardhës? Ishte i alkoolizuar? Po, a i tje i dalë të zëtë se kështë e bashkë për minë më në gjallin e masë në këtë bërë një, në gjallë të madhe ka pasë gjithë mund me me ashtë, në veç vojza është këtë, jo. Goqa e me i dalë i ke janë gjithë se gjallin e malë, të në herë, që u fikse i ke me i bërë nashë. E dhënon të bardhën edhe djallin e madhë? Për zotën djallin, bardhja nuk e lakë për i djallit edhe ne i kemë një këtë. E kuptoj, sa vite kanë martuar këta? Po kanë 11 vite. Janë një orë vetë apo me shkuesi? Me shkuesi ima e bëmesh janë gjithë, me shkuesi. E kuptoj. Tani, qëpar do ndodhi? Bardha do kërkojë të divorcohet nga Aleksi? Po, a mi besu, prapa pi. Po si besohet, ma i bom në shenit ke si besohet kur. Sa ku kishin që jetë ule në Durrës? Po, kanë një rrëf dy jome se kanë pas, kanë shpine vetë në Lirë, krejtë ma bukër, s'ka ku me shku. Po pse shkuan në Durrës, punon të Bardha? Shkuan të rrëse, hëtë se më shku, hojde e shkuan në Durrës, Bardha sa tje kishtë të mëshirë me atë gjonë atë atje, me boni gjonë e me ashtën. Frik, ishtë frik atësak, për verë në kam. E kuptoj. Edhe mërë shpime ne kam, me shirotu në shpine vetë me të në kushtet atje. Qartë, Bardha punon të në Durrës? Bardha i të shka që në të fillu, për asa të bëjnë nërsa që të nërshë leta të fmile. E kuptoj. Po Aleksi ka që një dënuar për vjedhje në Itali? Aleksi, ka një nuk në gjëke me bësi punë. Parë si punë, i ka thënë vajzën lesh dhe për bimë fëmë, për të ashtë në fërbënjën të ashtë, hecë me fërbënjën vishtë mërë fëmi të ashtë në. Si i prish i punë të tjenë. Po në Itali ka që një dënuar për vjedhje? Jo, për vjedhje, unë se li, për vjedhje, për dhunë, po. Për dhunë, në Itali, në Itali? Po, i kanë bëmë këtë gazetarë të rëndë të shkohë si dënë vetë. Si është gjendja e fëmijëve tani? Janë stabilizuar pak nga terrori i mbrëmshëm? E kanë i ka pas 2 herë kanë ardhur psikolog te i kanë marrë. E kuptoj. E tash sa më thanë se trauma kanë kur të kujtohet e kështu në trauma kanë. Çfarë tregojnë ato ku ka shkuar policia mbrëm në darkë, fëmijët kanë kërkuar ndihmë nga brenda. Çfarë i thoshte Aleksi? Te nëns nuk u ka hap dyrë, ai nuk i ka hap dyrë fëmijëve. I ka lanë në shelen edhe policinja e kanë pas frikë. Pra, në momentin që policia ishte tek dera, i futi fëmijët në dhomë, apo jo? Po për zëtën, të mëllën brenda të shkete të gjithë në skejta i. E kuptoj? Vesh zëtën i ka pështu fëmijët, jam e ashtë në një mitë kalonë, unë kur ta me ndaj, unë jam e kalume, ku kanë e një një fëmije tjetër i të plumët, të kalu plumët në të nëmë të ajme në shkaj. E kuptoj. Tani janë pak më të qetë? Po, më të qetë janë se pri nënë zëhetë se kjo i dënë shumë, kjo të dënë jetën për këtë përët e dy fëmijët. E kuptoj. Qak. Kjo është intervista e gjyshes së dy fëmijëve, ka qenë pikërisht edhe ajo një dëshmitare, sepse nëna e dy voglushve 6 edhe 11 vjeç, kishte udhëtuar prej ditësh në Itali, ishte gjyshja që ja kërkonte vazhdimisht fëmijët pikërisht dhëndrit Aleks Marku, 40 vjeçarit, dhe ky fundit gjithmonë refuzonte sipas vjerrës së tij nënës së bardhës që fëmijët ja kalonte në
telefon për t'i pyetur se si ishin pa pranin e nënës. Ndërkohë që kemi folur në pjesën e parë të këti emisioni dhe kemi dhënë intervistën e gjatë me zonjën Barde Marku, në këto momente do doja të lidhesha me familjen e Alex Markut, me babajn, me zotin Zef Marku, me të cilin kam zhvilluar një fakt bisedë të gjatë dhe një intervistë të gjatë dhe ai ka shpjeguar gjithçka në lidhje me të birin. Derisa të kemi mundësi të lidhemi me zotin Zef Marku, do të kaloj bisedën tek avokatja fillimisht dhe më pas do të mundohem që nga numri im të lidhem me zotin Zef Marku. Atëherë, Eralda, jemi në këtë situatë, me atë çfarë është shpërndar në momentet e para, në minutat e para, në orët e para nga vetë policia dhe nga mediat, me të vërtetën e këtyre protagonistëve kryesor të cilët duhen marrë për bazë gjithë dëshmia e tyre. Kemi gjyshen e fëmijëve, por kemi edhe nënën e fëmijëve, e cila është kthyer për fatin e saj të keq, për shkak të motit të keq, nga Rina si me avion, nga Italia drejt Tiranës fillimisht, por është e çuditshme se si nga Rinasi ajo nuk ka vendosur për të shkuar tek shkëmbi Kavajës, që ka pasur një vendodhje më të afër, por ka preferuar të shkonte në Lezhë ku pastaj dihet edhe gjithë dinamika çfarë ka ndodhur midis policisë dhe 40 vjeçarit. Pse çfarë mendon në këto momente? Edhe si nënë dhe si profesioniste. Edhe si nënë edhe si grua edhe pastaj si profesioniste, po. Nga gjithë këto që kemi dëgjuar që në momentin e parë Evis, shikojmë nga gjithë detajet pra, shikojmë që rasti që ndodhi dje në familjen Marku, nuk ka ndodhur për, domethënë ndodhi dje, plasi dje, por që këto kanë qenë gjëra më të vogla kanë ndodhur herë të tjera. Dhe ku kuptohet kjo? Kjo kuptohet që tek fëmia që ka një forcë dialogu aq të madhe me babain. Kjo tregon që fëmia, domethënë, ka bërë dhe herë të tjera situata të tilla me babain. E ka parë dhe herë të tjera, jo ndoshta në këtë situatë me armë në dorë, por në situata afërsisht të tilla e ka parë dhe herë të tjera babain. Sepse fëmia tregon, një fëmijë gjeni që tregon një forcë dialogu që e bind babain, domethënë, që të dorëzohet, e bind babain që vërtet nuk ka kundërshtar. Fëmija, dhe me thënë, tregon, jo vetëm fëmija, por dhe bashortja, por dhe nëna e bashortës e Alexit, pra tregojnë që këto plasi dje, por kanë qenë të përsëritura disa herë dhe në atë familje ka pas jashtëzakonisht shumë problematika. Zonja Fatbarda mundot të tregon të rezervuar dhe nuk i tregon gjitha situatat. Është edhe traumatizuar. Pa tjetër është e traumatizuar, por tregon që ajo edhe për shkak të opinionit, edhe për shkak se do të përsëri ka një tendencë edhe për ta mbrojtur, domethënë bashortin, për shkak të fëmijëve, për shkak të familjarëve, mos ta rëndoj, tregon e rezervuar. Por edhe pse mund do të tregon e rezervuar, ne nuhasim shumë gjëra që aty ka pas problematika shumë të mëdha. Zonja Evis që nuk ishte, domethënë nuk ishin rastësisht dje. Dje u bë shumë e madhe, por që pra ti thua që këto episodet e vogla kanë sjellë këto episodin. Patjetër e vis, kanë sjellë episodin e madh. Por po të dëgjosh nëpër intervistat si të Bardës ashtu edhe të nënës, deklarohet pak të nëna deklaron që vajza e saj e ka dërguar disa herë në policinë dhe e ka denoncuar disa herë në policinë e Lezhës dhe ai pas pak orësh është lënë i lirë. Po. Tani, pa isim një grua me urdhër mbrojtje, për dhunë psikologjike, që dhuna psikologjike të paktën si pas profesionistëve të fushës dhe do të ma vërtetoj dhe Ina më pas, të regohet është më e rëndë se sa dhuna fizike që shkaktohet të kënëriu. Sa jashtë në vazhdim e vis, është dhunë që bëtë në vazhdim, ndryshë nga dhuna fizike. Atër, si nuk meret parasysh nga policia, kjo dhunë psikologjike dhe me kë kemi të bëjmë pse ushtron 40 vjeçari këtë dhunë psikologjike ndaj gruas dhe jo vetëm, po qikosh gjyshën e fëmijëve thot që ai kishte obsesion jo vetëm gruan, por edhe djalin e madhë. Pra, unë them që thjesht meret një kallëzim edhe e mbajmë disa orë të qetësohet edhe e nxjerrim. Është faj edhe i strukturave në këtë moment. Patjetër që shumë faj strukturave që nuk studiojnë më te zonja Evis, domethënë e lënë rastin pa studiuar, pa marrë një psikolog dhe pa i bërë një akt psikologjik ti personi, domethënë që ta identifikojnë dhe mos përbëj rrezik, si për familjen por edhe për shoqërinë, sepse ky është dhe rrezik për shoqërinë, sepse unë mendoj që ky është në kushtet e problemeve të theksuara psikologjike Evis. Megjithatë nga intervistat që kanë kryer me fëmijën, të paktën një djalë thotë që e kisha parë që ishte problematik, por jo me ne, shikoja se si trajtonte ai fëmijët. Pra, një komunitet që nuk reagon shumë individual kish trajtimin e fëmijëve. Pra se kjo sjell dhe këto pasojat e vi, sepse ne nuk reagojmë.
Ne shikojmë gjërat dhe nuk reagojmë, pra jemi shumë jo kolektiv, po shumë individual. Pra problemin ne nuk e kemi të monitoruar. Nuk e kemi të monitoruar problemin, që nga instancat kryesore të policisë ku bëhet kallëzimi, që nga edhe vetë ato, pra edhe vetë komshit, domethënë që nuk reagojnë, ne shikojmë problemin, Rata, po nuk reagojnë. Po në të tilla raste ne e bërtasim vazhdimisht institucionet, them, policia, por tek e fundit ngjarja ka ndodhur, trauma tek fëmijët edhe tek zonja është përsëri dhe nuk e di se si do dalin nga ky kolaps i madh emocional të tre, por ndërkohë nga institucionet nuk kemi parë absolutisht asnjë të ndëshkuar në lidhje me ngjarjet. Flasim institucionet, por kush është pikërisht efektivi policisë që ka marrë kallëzimin? Pse e ka mbajtur pa korp, pse e ka lënë, pse nuk e ka shkuar çështjes deri në fund? A është thirrur psikologu për të parë ose psikiatri gjendjen emocionale të këtij 40 vjeçari? Ai ka referuar çështjen prokuroria, po ka lënë që aty, domethënë, a ka hetuar prokuroria pa? Po edhe ke koordinatori dhunës, pra kemi koordinator të dhunës. Njësia vendore, a ka bërë domethënë, ai monitoron këto njerëz, njësia vendore që shikoi problematikat, shikoi këto problematika, pra të ketë edhe që ke njësia vendore, them zonja Evis, që do të ketë më shumë përgjegjësi. Pastaj ke policia patjetër që po, sepse gjërat lihen, domethënë nuk veprohet nga instancat, se nuk po themi nga njerëzit tani, sepse edhe ne, edhe unë, se është ajo shpreha domethënë për çdo ërtek e ka fajin çdo flysh dëbore, domethënë ka fajin që formohet një ërtek i madh. Dhe unë them, këtu gjithë e kanë fajin zonja Evis që nuk reagojnë, që të parandalohet problemi dhe mos të ndodhi, sepse ato fëmijë kanë shpëtuar për pak. Ato fëmijë sot edhe mund të kishte ndodhur dhe më rënd, domethënë. Mirë, flasim që ngjarja ka një përfundim shumë të mirë për gjitha palët, por kjo nuk do të thotë që tek fëmijët nuk është kaktuar traumë. Shumë traumë. Pavarësisht pamjeve të rënda të 11 vjeçarit për mënyrën se si negocionte, faleni babin. Por tek personat imagjinarë që policia në vend ta mbronte 11 vjeçarin dhe të paktën ato pamje janë shumë të shumtuara për tu parë dhe sidomos për tu transmetuar në media dhe pikërisht këto media thon pastaj pse duhet të ndoshta edhe për ne, pse duhet marrë kjo intervistë, pse duhet dhënë kjo intervistë, ndërkohë kur ata japin të gjitha pamjet siç ka ndodhur. Megjithatë, për pak orë, të paktën kolegja ime Anila Akmataj ka mundur që gjatë kohës që u dha në media edhe lajmi se çfarë ka ndodhur në shkëmbin e Kavajës, ne kemi gjetur mundësisht këtë postim të vetë Aleksit pak orë përpara se ai të bënte dhe të kryente dhe ngjarjen e rënd. Ndërkohë në fakt përveç këtij statusi ne kemi edhe një diçka tjetër në lidhje me udhtimin e tij, ai ishte në makinë, duke xhiruar, duke që ishte fëmia sepse babai ishte në timonja. Dhe ndërkohë atëherë e shikojmë edhe në këto momente. Pra, ai ngjet makinën, është pak orë dhe nuk e dim ku është edhe lokacioni vendodhja në cilin po udhtonte, më thot kolegja në kufje që është në Durrës. Këto janë postimet e tjera, mund t'i lexoj Ina për të kuptuar edhe për gjendjen e tij emocionale, e ishim këtë regjia, nuk na intereson dhe dalim pikërisht këtu. Këto janë postimet e tij. Pra, ai ka paralajmëruar në rrjetet sociale për sëri mos monitorimi siç duhet i rrjeteve sociale, pa kujdesia e nënës për të lënë me një person problematik, me një dhunë kaq shumë të rëndë emocionale sa ajo ka marrë një urdhër mbrojtje dhe mundet të ishte parandaluar gjithçka, të paktën ky është një investigim i shkurtër në rrjetet sociale të këtij 40 vjeçari. Edhe fakti e vis më fal edhe fakti që thot Vjerra, thotë që mbasi vajza u larguan në Itali nuk panonte të na nxirrte fëmijët në telefon. Po dhe këtu domethënë është një edhe Vjerra vetë duhet të shkonte dhe të denonconte. Po do të reagonte pak më shumë, të denonconte, patjetër që po, se normalisht pse si nxirrte fëmijët në telefon? Një njeri normal do të nxjerrë fëmijët në telefon. Pra Vjerra do ta dinte që ai ka një problem. Ta denonconte problemin. Mirë, është pak... Më vigjilent pak, domethënë. Vigjilent apo nuk kemi kulturë... Ndoshta nuk kemi edhe kulturën e denoncimit edhe denoncimit. Për shkak të opinionit e vis. Për shkak të opinionit publik, por ne do t'i heqim tani këto më. Do të mendojmë pak më të jemi më objektiv. Qartë, ngjarja është me të vërtetë shumë e rëndë, por pasojat janë të mrekullueshme, të minimizuara shkaqet dhe efektet anësore janë të pakta,
por fal ati 11 vjeçari, i cili shumë gjatë ftohtë është faqur dhe kemi pasur mundësi ta ndjekim se si negocionte me policinë, me personat imagjinar, por edhe me babain. Ndjekim hapësirën e dytë publicitare dhe rikthehemi menjëherë në studio. Mbas hapësirës së dytë publicitare, jemi në pjesën e tretë dhe të fundit, mundohemi të lidhemi drejt për së drejti me zotin Zef Marku, me babain e 40 vjeçarit Alex Marku, i cili terrorizoi zonën e Shkëmbit të Kavajës në Durrës, duke pasur brenda banesës dy fëmijët e tij të mitur 6 dhe 11 vjeç. Bie Zilia, kanë zhvilluar një intervistë gjatë me zotin Zef Marku. Edhe ai e kështë dëgjuar lajmi në media. Shpresoj që Zoti Zef t'i përgjigje telefonatës tonë. Nuk kam mundur edhe vetë Aleksin ta telefonoj, edhe pse ka qënë i shoqëruar në ambjentet e komisariatit të Durrësit. Telefoni i ti dilte i hapur, por ndërko, me sa duket a i po jep të deponimi në Durrës dhe nuk mundi të lidhej me redaksin e emisionit me zemër të hapur. Edhe me zotin Zef, thashtë edhe njëherë, kam zhvilluar një intervjistë të gjatë, të cilën ndoshta për momentin ditën e sotme nuk mund të shfaq. Edhe ai kishte të gjitha pretendimet e ti me djalin dhe me nusen, më tha të paktën po ta dëgjonit, sepse intervjistën e pare kam zhvilluar me Zefin dhe më pas me Marën dhe me Bardhën. A i thot që unë i prisja në fakt ditën e sotme, sepse 3 ditë më parë Bardha më kishe telefonuar dhe më kishe thënë që atë ditë do të shkonte dhe do të tregonte tek Zefi. Madje a i kishe treguar dhe çfarë i kishe përgatitur në fakt për drek, djalit, nusës edhe dy fëmive. Nuk e di, doja të dija pak tek avokatja dhe ta vijoj bizetën dhe ta vazhdoj komentin e saj edhe Ina Zeneli, psikologja jonë. Avokate, gjithmonë në media është thënë dhe titujt merë peng fëmijët e ti, edhe pse fjala peng mund të ishte në thonjza, është shumë e vështirë, pak të nga analigjore, ne duhet ta interpretojmë mirë, si që duhet në këtë studio, një baba që gjëndet në ambjentet e shpisë bashku me fëmijët. E pam, tek sa u thonte në makinë, djali filmonte, baba i kështë vënë muzikë dhe tregonte zonën e Durrësit edhe shiun që binte atë natë, ka shkuar në shtëpi, ka postuar pastaj edhe gjithçka që ne lexuam, por do doja të dija, quhet një pengmarje nga ana ligjore apo jo? Evis, shumë mirë bëni që do të thënë ta diskutojmë këtë pjesën, sepse e kam dëgjuar dhe unë që është, do të thënë, kam marrë informacion që është një ndër vepra penale për cilat dyshohet ky person është pengmarrje. Unë mendoj që në mënyrë më absolute nuk kemi tek vepra penale e pengmarrjes, sepse vepra penale e pengmarrjes kërkon një qëllim. Personi duhet ka një qëllim. Dhe qëllimi kush është? Fitimi pasurisë. Detyrimi personave që merr peng për të kryer një vepër tjetër penale dhe për të bërë veprime të caktuara, për qëllime politike. Pra, në rastin konkret, personi këtu nuk ka një qëllim të tillë. Vepra penale është shteruese pra kur thot qëllimin pse duhet të bërë pengmarrja. Pra, e thash. Dhe në rastin konkret, në mënyrë më absolute, nuk mendoj se jemi këtë vepra penale. Pra, policia Durrësit fillimisht e kanë njoftuar fëmijët, po, për shkak se ai qëllonte me armë. Dhe unë e di që dhe... qëllonte me armë. Qëllonte me armë. Ka shkuar ka parë që personi 40 vjeçari Alex Marku ka qenë brenda së bashku me fëmijët. Pra, që në këtë moment ju thoni që bie pengmarrja. Bie pengmarrja e vi sepse nuk është qëllimi, sepse që të kemi një vepër penale që të çfarë do llojshme në kodin penal duhet të plotësojnë 4 elementë kryesorë që është objekti, ana objektive, subjekti dhe ana subjektive. Pa prezencën e qoftë njërit nga këtyre element, pra, nuk kemi vepër penale dhe në rastin konkret nuk është qëllimi ky që thash unë që ekziston ke vepra penale e pengmarrjes, pra, që të fitoj pasuri, që të detyroj fëmijët që të kryejnë një vepër tjetër penale, për qëllime politike. Pra janë shteruese të gjitha qëllimet që vendos pra ana objektive se si kryhet kjo vepër penale dhe qëllimi. Dhe në momentin që ne nuk e kemi këtë qëllim në rastin konkret, personi është, unë e thash edhe një herë dhe unë mendoj 100% fëmia 11 vjeç forcave RNA, a i deli pa armatosur, me cigare në goj, i zhveshur lakuriq,
mund ta shikoj. Po sa herë tjera e visësh gjën situata pak a shumë të tilla e fëmijë mendoj unë. Kur ka arrit ai fëmijë të bëjë domethënë një dialog të tillë, unë mendoj që ai fëmijë ka kaluar shumë situata të tjera të vështira. Ndoshta jo kaq vështira, po jashtëzakonisht shumë. Sepse edhe ne që jemi të rritur të gjendesh të bëpara një situatë të tillë me një baba që gjuan me automatik me forcat e rënies mbrapa dhe ne që jemi të rritur të trembeshim dhe nuk e dim se si do reagonim dhe një fëmijë që vetëm dialogon dhe i thot babait që baba shiko po ikën atë, ja të lutem, ule armën. Domethënë ai fëmijë i di paranojat e babait. Ose ai di se si do jemi atë, po. Faleni babin tim, ja ikën babi. Pra ai këtë situatë mund ta ketë parë edhe herë të tjera dhe e din si ta qetësoje. Mirë, po pse gjyshja duhet të deklaronte që ai kishte një fiksim me vajzën e saj, por edhe me djalin e madh, gjë që nuk e bënte me fëmijën e vogël. Mendoj që kjo pjesa e Evis është më shumë psikologjike se sa kjo pjesa juridike pastaj Evis. Unë vetëm për pjesën e pegmarrjes thash dhe them që nuk jemi fare pjesa e pegmarrjes. Veprat penale për cilat do akuzohet 40 vjeçari. Unë mendoj që është armbajtja pa leje, paragrafi 4 i njëri 278 që është mbajtja pa leje e armëve në banesë, po është prishja që kundërshtimi forcave të policisë, prishja qetësisë publike, këto mund janë domethënë. Dhe sa rrezikon 40 vjeçari nëse po vërtetohen janë vepra penale, armbajtja pa leje është deri në 3 vjet, prishja qetësisë publike. Like nuk është se rrezikojnë ndonjë dënim shumë të lartë, por alo? Edhe këtë. Alo. Zoti Zef, përshëndetje. Ju lutem mund ta provojmë prap sepse e kisha intervistën e gjatë, nuk është gati në këto momente nga dhoma jone montazhit për të kuptuar edhe babain e Aleksit dhe çfarë ka ndodhur me Aleksin. Duhet të marrim të gjitha palët protagonist për të qenë edhe ne transparent. Dhe Evis po them që unë mendoj që është në kushtet e papërgjegjësisë mendore dhe nëse një person, domethënë dy kushtet kryesore për që një person i domethënë që të kemi veprë penale është duhet të ketë moshën për përgjegjësi penale që është 14 për krimet dhe 16 për krimet dhe 16 për kundravajtjet dhe të jetë i përgjegjshëm. Unë mendoj që personi është i papërgjegjshëm Evis. Dhe automatikisht nëse një person është i papërgjegjshëm bien poshtë ai do dërgohet për mjekim të detyruar Evis. Pra, ti thua që... Unë mendoj që mendoni. Personi, unë mendoj, duke ditur dhe raste që kemi pasën praktik, personi është në kushtet e papërgjegjësisë theksuar mendore. Pra, dënimi i tij do jetë mjekimi detyrueshëm. Personi do qëhet për mjekim të detyrueshëm dhe një person i papërgjegjshëm nuk mund të dënohet për një vepër penale. Megjithatë, nëse ishte një person i papërgjegjshëm që në momentet e para që kanë shkuar denoncimet në komisariatin e Lezhës, të paktën kjo skenë nuk do shikohej dhe nuk do përjetohej nga ata fëmijë, por edhe nga publiku. Duhet ishte parandaluar, pra ka qenë në dorën e policisë. Që në momentin që bëshin kalzime, grave dhe vajzave denonconi, zonja Barde ka denoncuar. Më duhet ta ngrej pak zërin se ka dhe një gjë që ne hasim çdo ditë. Bëjmë kalzime për qytetarët dhe prokuroria i regjistron këto kalzime mbas një periudhe shumë të gjatë kohore dhe regjistrimin e bën shumë vonë dhe pastaj imagjinoje se ku pastaj e merr dosjen dhe e studion dhe fillon të veprojë me dosjen e vis. E kuptoj. Ma kuptoni ide, domethënë kemi shumë neglizhencë. Kemi neglizhencë, por neglizhenca mund të kishte pasoja fatale, ëh? Mund kishte pasoja fatale, ashtu është. Dhe për këtë neglizhencë un them që duhet edhe një hetim i thelluar, sepse nuk mjafton të bëjmë ne analiza këtu nëpër studio televizive dhe më pas ne flasim që ndoshta na dëgjojnë, po problemi është se duhet të reagojmë. Nuk kemi edhe masa ndëshkuese për ata që nuk e parandaluan këtë ngjarje të rëndë. Dua të kaloj tek Ina, dua të kaloj tek psikologjia e një 11 vjeçari për situatat që thot avokatja me shumë të drejtë që ai mund t'i ke përjetuar më parë, mund të flasim edhe për 40 vjeçarin, edhe se si ai e ka paralajmëruar në rrjetet e tij sociale dhe përsëri rrjetet sociale mbeten të pamonitoruara. Atëherë mund të më thuash diçka në lidhje me situatën, çfarë nuhat ti si profesioniste? Për sa i përket 40 vjeçarit, përgjegjësia nuk është totalisht e tij, sepse një person që nuk ka një gjendje shëndetësore. Pra, kur unë hesh thot, nuk do të thot se unë jam mirë, thot ai. Po, këto janë disa shenja që janë të para që tregohen dhe ndoshta ai dhe në këtë lloj forme ka kërkuar një lloj ndihme, ndoshta dhe pa kuptuar në subkonsciencën e tij për të kërkuar një lloj ndihme. Çka i flet për snajper, për viktima, për të kuptuar nga të tjerët.
Por, përgjësia më e madhe është rrethi familjar që i ka neglizhuar të gjitha këto, duke filluar nga bashortja, duke qenë se kemi pasur dhunë të vazhdueshme fizike dhe psikologjike, si mbi të ato pretendojnë që fizike jo. Jo, në gjyshja theksoj që ka pasur edhe dhunë fizike mbi djalin e madh dhe bashorten. Kështu, duke qenë se kanë qenë të vazhdueshme në familje dhe kanë qenë të informuar që ndodhin situata të tilla në familje, neglizhenca e tyre ndoshta edhe në pjesën e kulturës që preferojmë më mirë të qëndrojmë në një marrëdhënie të tillë për opinion se sa të denoncojmë, por pretendojmë që do kemi një zhvillim, do bëhet mirë dhe me kohën do kaloj. Ndërkohë që gjendja agravon dhe çojmë në këtë situatë të tillë. Patjetër që 40 vjeçari normalisht ka përgjegjësitë e tij, por duke qenë se ka pasur probleme shëndetësore mendore, normalisht që nuk mund të vetë përgjegjësia mbi të. Një person që logjikon, arsyeton, ka një gjendje shëndetësore dhe emocionale të logjikshme dhe në gjendje të mirë normale, nuk do a kishim arritur në këtë lloj gjendje. Përsa i përket fëmijës, fëmija ka pasur ndoshta dhe një orientim nga nëna, duke qenë se nëna është ajo kryesorja që kujdeset, është munduar ndoshta dhe të shpjegoj sjelljet e mëparshme të bashortit, duke i thënë që babi nuk është mirë, duhet ta kuptojmë, dhe fëmijët sot janë shumë të zgjuar dhe kanë një zhvillim konjunktiv shumë të zhvilluar për të kuptuar situata dhe për të menaxhuar. Dhe në këtë lloj forme, ai duke parë situata të ndryshme, ndoshta dhe mendimin e nënës që babain do e tolerojmë se nuk është mirë sot, ose situata të ndryshme që ka ndodhur në shtëpi, ai është gja abilituar me këto situata dhe ka gjetur forma në mënyrën e tij për të qetësuar. Gjaktotësia e një fëmije nuk është për të neglizhuar, do të thotë që ai ka zhvillimin konjunktiv dhe emocional shumë të zhvilluar dhe i aftë për të kuptuar situatën në të cilën ndodhet dhe rrezikshmërinë që kishte. Për të theksuar që kishim dhe mbajtjen e armëve të ftohta në shtëpi, që mund të kishte edhe gjendja fatale ndoshta nga pakujdesia, dhe këto janë gjëra të neglizhuar nga personat e tjerë dhe jo nga 40 vjeçari, që do thotë gjyshja, familjarët, bashortja, që domosdoshmërisht nuk duheshin armë të ftohta brenda në një shtëpi kur e din që janë fëmijët dhe mund të kemi pakujdesi të tilla. Megjithatë, si të dukë veprimi i medias për të vënë në fokusën e kamerës fëmijën 6 vjeç, kur nëna zonja Bardhe deklaron që unë nuk i kam pyetur fëmijët kur dolën nga komisariati, as brenda nga komisariati, ato u hodhën përpjet, pra nga gëzimi kur më pan mua që shkova pran tyre. Nuk i kam pyetur çfarë ndodhi, sepse i kam çuar vetëm tek lojrat për t'u argëtuar, nuk mundem domethënë ti pyes për asgjë, ndërkohë që e bën gazetaria dhe fëmia 6 vjeç thotë këtu ka qenë babi, këtu ka qenë vllai, ja si qëllonte. Dhe parasyve kishte edhe pjesën e plumbave ku në atë ambient, ja këtu pra, në këtë ambient ato kanë fjetur mbrëmjen e kaluar. Kjo është një gjë që ne e theksojmë në çdo emision, në fakt që institucionet nuk kanë asnjë lloj përgjegjësie mbi mënyrën se si reagojnë në situata të tilla. Mediat përdorin më shumë aspektin objektiv, që të bëjnë një lajm, të kenë hapësirën për të qenë të parët në televizion, dhe as pak emocional në pjesën e situatave të tilla. Reagimi është thjesht objektiv dhe për interesa publike. Pra, ne vetë korrigjohemi dhe e themi vazhdimisht edhe ne bëjmë gabime në punën tonë, por kur shpërndahet video pastaj 11 vjeçarit pikërisht nga persona që duhet ta mbronin atë dhe filmonin në momente që ai negocionte me babain, dhe më pas janë mediat që e japin negocimin e 11 vjeçarit, pastaj çfarë duhet të themi? Në vazhdimisht e kemi theksuar dhe e theksojmë në çdo emision që neglizhenca të tilla janë të patolerueshme. Jo për faktin sepse domosdoshmërisht duhet të reagojmë në një formë të tillë, por në një aspekt të tillë media duhet të kenë një qasje pozitive dhe ndihmuese dhe jo të kemi kronika të zeza për të bërë lajm. Reagimi i institucioneve së para të policisë, që mënyra e trajtimit të çështjes më përpara nuk do kishte çuar në këtë gjendje të rënd, duke ditur se është gja informuar edhe që merr lëndë narkotike, jam shumë e sigurt në momentin e denoncimit bashortja do ketë specifikuar që bashorti im përdor një lëndë narkotike. Dhe
Dhe neglizhenca është e përgjithshme, është kultura në të cilën ne nuk po mundemi dhe të ndryshojmë sepse nuk duam. Shikojmë thjesht pjesën objektive, nuk ka mund të bëjmë këtë çështje dhe nuk më intereson të mua të reagoj. Shiko, dua të flasë dhe falemderit, in edhe për 40 vjeçari në këto minuta të fundit se çfarë ka ndodhur me të. Pra, jemi pak orë për para situatës orës 2 të natës ku është lajmëruar policia e Durrësit, duke që është mbrëmje në rrugët e Durrësit, me shi fëmia regjistronte babain duke i dhënë makinës dhe duke dëgjuar muzikë. Pas kësaj, ai ka, nuk e di se çfarë ka ndodhur brenda banesës, sepse fëmijët sipas gjyshes janë mbyllur në dhomë nga ana e babait. Nuk e di nëse kanë parë babain në gjendje të lëndëve narkotike dhe duke i përdorur ato. Këtë nuk e thot absolutisht askush dhe nuk e komenton të paktën, ina se është shumë traumatike të shikosh babain. Mendoj se fëmijët kanë qenë prezente, jo vetëm në atë mbrëmje, por edhe në ditët më përpara të gjendjes. Shikoj sa i qetë shfaqet në orën 7 të mëngjesit. Është, siç e thash edhe pak më parë, jo të gjithë përgjegjësinë mund t'ja vendosim, sepse një person me probleme mendore, normalisht nuk ka logjikën e duhur për të kuptuar situatën në të cilën ndodhen apo veprimet që po bën. Për të mos të thënë pastaj dhe efektin e lëndëve narkotike. Unë jam më shumë se bindur që fëmijët kanë qenë prezent shumë herë në momente që ai mund të ketë përdorë lëndë narkotike, duke qenë se treguam edhe video me makinë, ndoshta ka qenë edhe të shoqëruar shpesh herë me fëmijët në marrjen e lëndëve narkotike. Por çfarë ka ndodhur në këto orë me 40 vjeçarin? Besoj se ka qenë një gjendje e vazhdueshme në të cilën ai ka arritur në një gjendje depresive dhe ankthi. Normalisht e dim se çfarë lëndët narkotike shkaktojnë te një person dhe se si reagojnë tek individ në format të ndryshme lëndët narkotike, përposht që është një person që me sa shoh un ka pasur një gjendje të vazhdueshme të depresionit. Që ai ka kaluar shpesh në episode të ndryshme të depresionit. Kështu që besoj. Këtë kjo kthjellësia e orëve të para të mëngjesit. Kjo është normalisht ajo kthjellimi kur kthesh në një moment, aty ka qenë totalisht pa koshient se si ka reaguar situata. Ai thjesht është shtyer që është diçka normale, ka ndodhur sepse ka ndodhur në raste të tjera, që ai ka vepruar ashtu dhe kanë kaluar. Ai nuk ka qenë koshient, është një lloj gjendje shoku që ti nuk je vetëdijshëm për veprimet që ke bërë, por je në një stabël normal, ke arritur në një gjendje normale. Thjesht nuk je vetëdijshëm për ato çfarë ti ke bërë dhe çfarë ke shkaktuar. Mirë, që mos ndodhin më gjëra të tilla. Pa tjetër, neglizhenca nga institucionet edhe drejtësia duhet të fillojnë të ndryshojnë. Mos të kemi më raste, sepse çdo ditë vazhdojmë të kemi të tilla dhe gjithashtu do këshilloja të gjithëve të jenë më të afërt me njerëzit që kanë rrotull, ndoshta jo familjar pikërisht, sepse nuk mund të jenë prezent gjithkohon, por edhe personat rreth e rrotull. Qartë, faleminderit për të kaluar tek avokatja. Edhe unë këtë sugjeroj domethënë, edhe jap këshill të jemi më vigjilent, duke filluar që në familje, duke filluar që në komunitet, e le më pas tek organet e policisë, tek prokuroria, të veprojmë gjithë secili, sepse po dëgjojmë situata pa fund të tilla. Na kanë traumatizuar, sinqerisht, dhe kjo është alarm për gjithë ne. Qartë, unë falenderoj të dyave që ju kisha prezent në këtë studio, falenderit edhe ju miq që na ndoqët drejt për së drejti, bashkë takohemi në ditët në vijim.